Policia Shqiptare do të ketë nga sot 5 poligraf, ose si që një ndryshe makinat e së vërtetës. Ambasadori Amerikane Yuri Kim ishte e pranishme në ceremoninë e certifikimit e ekspertëve, duke zyrtarizuar krijimin e njësisë së poligrafit. Kjo njësi është një domosdoshmëri që vjen nga kërkesa e SPAK, që punojnësit e BKH-s ti nështrojnë ekzaminimit nga makina e së vërtetës para se të fillojnë punë. Kim tha se këto pajisje do të jenë një armë më shumë për të luftuar korrupsionin nga sistemi drejtësisë penale. Albania has the new SPAK law which requires all MBI employees. Shqipëria ka ligjin e ri, ligjin për SPAK-un që kërkon që të gjithë punonjësit e BKH-s të nënshtrohen ekzaminimit me poligraf përpara punësimit. Këta ekzaminues e pajisja e dhuruar nga Shtetet e Bashkuara do të sigurojnë aftësinë për të zbatuar në bazë të ligjit të ri të SPAK-ut. Ata janë një tjetër armë në arsenalin e Shqipërisë për të luftuar korrupsionin, një tjetër mundësi për të zbatuar shtetin ligjor. Ndërsa për ministrin Lesha, i pajisjet e së vërtetës janë një instrument që nuk do të përdoret vetëm për SPAK-un e për BKH-n, por do të përdoret në vimësi për të gjithë rekrutimet e reja në policinë e shtetit. Ai u shpreh i gatshëm që testimi të niste nga ai. Ne fusim një instrument të ri objektiv i cili ndihmon jo vetëm në finalizimin e hapave të reformës në drejtësi, por dhe na jep një instrument mbrojtje për institucionet tona në vijushmëri, si dhe për diagnostifikimin periodik të gjithë personave që shërbejnë në institucionet e sigurisë publike, dhe do doja ta filloj nga vetja ime nëse do të merrni një ditë të më diagnostifikoni. Poligrafi është një pajisje që verifikon përgjigjet e vërteta tek samat dhe regjistron disa indikatorë fiziologjik siç janë presioni i gjakut, pulsi, frymarrja dhe përqueshmëria e lëkurës, ndërkohë që një person pyetet dhe i përgjigjet një seri pyetjesh.